Motër muslimane nuk mbulohet, apo për shkak se pastaj i thojnë e ke mbulu bukurinë, ose fjalë caktuara, e lën mbulesën për fjalë të njerëzve, e refuzon këtë hak të Allahut te bareke ve teala. Për çka? Për çka? Për kë? Prandaj timit kujdesshëm. Unë e këshilloj motrat muslimane që ta shuzojnë këtë muaj të Ramazanit, se s'la modë që nuk është e mbuluar. Mbulohu. Gëzoje Zotin Ramazan, theje egon, shfrytëzoje mundësinë se shejtani është larg, këtë ato cyte që ti ka prunë në kokë, vallaj tine në kokë. Tash Ramazani kupton që këtë në kokë të kota, këtë badejava, dhe që je vonu koti se kur të s'ka pas reale. Mbulohu. Ktheu tek Allahu xhallahu me namaz, trego modeste, ule kokën, leja të mode, bukurie, dunjas kalimtare. Para Allahut imi të bukur, veç kurimit në shtruar.